Femrën e dua të bukur dhe budalashe. Pecori I emisionit është një prej rubrikave më të sukseshme në këtë program. Bledi, nga programi I emisionit të dashurisë, ishte I ftuar këtë javë në një program, teksa moderatori dhe autori I programit e pyet Bledi nëse shumë I pëlqen një femër e bukur dhe budalashe. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Apo e zgjuar dhe e shumtuar, ai zgjodhi versionin e parë duke shkaktuar të qeshura të mëdha në studio. Thank you.